piramida Tiranës, ky site specific I ndërtuar me një funksion muzeal dhe dedikuar diktatorit Hoxha, aktualisht në një gjendje jo shfrytëzimi, me kontrastin e saj të brendshëm me të jashtëm u bë hapësira ekspozuese Coexistence for a New Adriatic Koine, të prezantuar në mjediset e Ministrisë së Kulturës së Shqipërisë. Kultura bëhet sërish hapësira pa kufi, pa kufi kohore dhe pa kufi fizik, u flitet vetëm një gjuhë, gjuha jashtë. Nga data 1-24 gusht të vitit 2014, Prishtësia dhe njëkohësisht dhe forca elementeve kreativ, artistik të 25 artistëve të rinj të artit pamor nga Italia, nga rajoni Puljes dhe Venetos, nga Kroacia, nga Malizi dhe Shqipëria, bashkëtuan përgjatë ditëve të kësaj ekspozite, me vetë kontekstin dhe kontrastin dramatik midis veprave artistike dhe hapësirave të ngurtësuara në beton e hekur të kësaj harrese dhe sinkope arkitekturore në bulevardin kryesor të Tiranës. Vendimi për të realizuar këtë ekspozitë brenda mjediseve të piramidës, duke integruar këtu konceptin kuratorial të Roberto La Carbonara me kuratorët shqiptar Ardiani Sufi dhe Vladimir Mirzezai, I dhanë Coexistence for New Adriatic Koine një dinamik të veçantë dhe një ndërveprim interesant me vetë hapësirën ku vendos kjo ekspozitë. Questa mostra è un'operazione culturale, ma è anche un'operazione politica. Politica nel senso proprio di come la città si riappropria di se stessa. Questa promiscuità di intenzioni è stata una sollecitazione importante. È come appunto vedere la città che vuole assolutamente rientrare all'interno di questa storia. Kthinat e piramidës u bën skenat e veçanta të dedikuara të një performancë artistike originale për veprat e mirëfillta dhe kreacionet e artistëve. Procesin e kësaj ekspozite jam ndjerë shumë mirë për disa arsye. Ekspozita qarkullon në disa vende të cilat janë tepër me interes për sa I përket kërkimit tim artistik, të cilët janë vende të cilët po kalojnë këtë tranzitin kulturor dhe identitar. Dhe për mua është një interes që mendimet e mia, të kërkimet e mia të tregohen edhe në këto vende të cilat ka qasme problemet, po themi ne shqiptarët dhe të Ballkanit dhe të sotme. Dhe përsa I përket ekspozitës në Shqipëri, më vjen mirë që jemi këtu të piramida dhe reflektojnë pikërisht të tematikat të cilat gati-gati edhe piramida në reflektojnë. Piramida u bë nga një anë skena e nga anë tjetër shpesh krijoi raporte konkurrimi me vetë artistët dhe instalacionet e tyre për shkaqet projektit të rekonstruksionit të pasbatuar përfundimisht, si dhe gjendjes së denaturuar të mjediseve të brendshme e të jashtme të saj. Qefi që marrë pjesë, ka që më tepër me këtë punë, me të rima. Ishtë nga punët që unë kam bërë vitin e shkuar në 13. Ka të bëjë shumë me situatën sociale, jo vetëm brënda Shqipërisë, me marrëdhënie me shtetet ndryshme, ka që më tepër me shtetet fëqinje, me problematikat që trajtohen, në shekuj, ndërkohë, sepse ka të bëjë shumë e kulturë. Ajo që unë dua të shpreh është nisë dhe shkoj drejt protestës, mjetë kulturës, mjetë fizikopolifonisë. Në fund fare shkoj një studim antropologjik që kam kryer vjet në qytetin e Vërbetit. Artistët shqiptarë pjesëmarrës në këtë ekspozitë, duke filluar nga Anila Rubiku, Endri Dani, Elketa Ramaj, Suleman Fani dhe Ilir Kaso, u bën edhe për vetë organizatorët si një pjesë e zbulimit të kësaj ekspozite përpara një grupimi artistësh që vinin si nga Kroacia, Italia dhe Malizi. E la mostra che presentiamo oggi ha avuto anche un precedente già al Museo Pascali con l'esposizione di una mostra solo di artisti albanesi, una mostra curata da Roberto La Carbonara e Antonio Fugis, una mostra molto interessante che in cui ha avuto molto successo, artisti bravissimi, le vostre eccellenze e devo dire che gli artisti albanesi sono veramente la grande scoperta dell'arte contemporanea.
contemporanea. Pati vepra që tërhoqën publikun jo vetëm me forcën e imazhit dhe të mesazhit, si ajo e Dario Agrimit, apo imazhi I videove në përfundim të turit të ekspozitës, ku vetë struktura piramides ngërthehej në një mënyrë të çuditshme dhe të papërsëritshme me vetë veprat pjesëmarrëse të ekspozitës. Artistat e ri dinë të tregojnë që kanë gjithmonë një fjalë ndryshe nga brezat e mëparme. Kanë diçka të re me cilën komunikojnë thuajse me një gjuhë pakuptueshme fillimisht, por aq shpejt asimilueshme dhe të pandashme nga jeta e publikut që ndjek artin bashkohor pamor.